Ngjarjet e fundit kriminale që kanë tronditur Tiranën, por edhe qytetet të tjera të vendit, kanë krijuar pasiguri tek qytetarët. Ata thonë se kanë frikë të qëndrojnë edhe në shtëpitë të tyre. Bomba mes ditës, sikur të qenë në Jeruzalem, futu këtej bomba, minam kaj krah, aty. Pasi nuk është sigurt, kur gjithë me pistoleta në xhep, e gjithë janë me armë për në shtëpi. Siguri nuk ka. Nuk mund të shprehesh dot, sepse po ndodhin ditë për ditë si e sigurt të rrish në shtëpi tënde. Populli është noton kështu në ujrat të pa kulluta. Ne as djalla as dekurimi. Çfarë sigurie. Disa prej tyre zgjedhin të përgjigjen përmes ironisë. Çe krimesh po ndodhin? Ku ndodhin krimet? Çe krimesh? Është shumë mirë. Më mirë s'ka ku të vë. Çe krimi? Ku ka krimi? Shumë të sigurt. Mosfunksionimi i shtetit është sipas tyre shkaku kryesor i gjithë ngjarjeve që kanë ndodhur. Pa përgjegjësia vjen edhe nga populli edhe nga shteti. Kryesisht vjen nga shteti, se shteti nëse do të jetë i fuqishëm, ka zbatuar me qindra ligje të ndryshme kur ka ardhur fundi. Nuk i vjen zbatim. Mos funksionimi i shtetit në çdo vend botës kjo është. Pas funksionoi shteti, do lëzoj krimin. Tu s'ka shtet, ke siguri. Siguri s'ka fare. Duhet ndrohi, duhet vendos shteti. Ndjesh siguri për çdo lloj, për punë, për jetën e përditshme. Shteti do rris mirëqenien, të ndërgjegjësojë njerëzit e nuk bën tilla veprime. Dy atentate mafioze, një në Rogozhin dhe një në kryeqytet, tronditën opinionin publik të të martë. Ndërsa krimi në familje është bërë tashmë një fenomen mjaft i zakonshëm.